Me pedagogët e Universitetit Luiç Gurakuqi e zhvilloi trezën e rallës të diskutimit kandidati i Partisë Demokratike për Bashkin Shkodër Xhemal Bushati, që në nisje të fjalës së tij ai theksoi rëndësinë që ka ky institucion arsimor për Shkodrën dhe pas 6 marsit marrjen e tij në krye të bashkisë bashkëpunimi do të jetë në nivelet më të larta. Ekspertiza e pedagogëve dhe studentëve do të na shërbejë për t'i dhënë qytetit projektet e duhura zhvillimore, theksoi Bushati. Kemi mundësi të mbyllim bashkëpunimin si për bursa studentore, mund të jetë për ata studentët e ekselencës, ata që kanë problematika, unë do t'i propozoj Këshillit të Bashkisë Shkodër të mundësojmë mbështetjen e tyre. Vetë pedagogët, duke falendëruar Bushatin që bëhet i pari kandidat i cili fton për t'i dëgjuar dhe marrë sugjerimet e tyre, ndan edhe problematikat me të cilat përballen, ikja e studentëve, mungesa e hapësirave të punësimit në bashki për rinin, zbatimi i kartës së studentit, ishin disa nga pikat ku ndalën. Do të ishte mirë që të shihet mundësia pra për në mbështet maturantat që duan studojnë mësuesi me bursa. Po valla ata që janë mesatar, sepse po shihet se këtë profesion në thojza nuk e duan më të rinë. Bashkia duhet me bas se zban në bashkëpunim me universitetin kartën e studentit. Me napru letra, shkresa, hadini, jepni mendime për planin fiskal, për tarifa, taksat. Punën bashkëpunimet me bashkin kemi vujtur shumë. Nështë edhe ka pasur ftesa nga ana jonë, direkte apo indirekte, dhe nuk kemi ftu fare. Në shumë komisione apo në shumë ledhje, nga universitetin nuk ka pasur asnjëherë lecemi për fatësim, që të ndikojnë vendimmarrje. Një shprehje më të vlenë edhe për hapjen e kësaj bisede e këtij diskutimit, edhe për mbylljen. Vullneti i mirë. Nëse kjo ekziston, rrugët për me bashkëpunu për qytetin edhe për universitetin dhe të dyja bashkë për qytetin e për rinin, ekzistojnë pa fund. Asnjë bashkëpunim nuk ka pas në universitetin. Pavarësisht përkatësive politike, bashkëpunimi mes universitetit dhe bashkisë duhet jetë i vazhdueshëm, pa dallim përkatësisht. Të lobojmë në aspektin akademik, por jo vetëm, që të kena një deg mjekësie në Universitetin e Shkodrës. Shtrova si një tregans bashkëpunimi ndërmjet biznesit në Shkodër, bashkisë dhe universitetit. Bashkia nuk bashkëpunon me universitetin ose në sjelltës. Biznesi është larg kret. Unë kam marrë përsi për që biznesin në Shkodër ta respektoj fort. Si mund të hapet e gari, normal që ka kriterë. Në qofë se universiteti i plëtsën atë kriterë dhe është bindës, unë mendoj që dhe kryetari i bashkisë dhe deputet të Shkodrës pas një dalim politik, lobojmë fort të administrija të zgjidhëm në qofë se kena të drejtë. Të bashkëpunojmë në të mirë qytetit tonë, në të mirë Shkodrës tonë. Bashki Universitet do të jetë një binom që pas 6 marsit do t'i jap Shkodrës produktet më të mira që deri më sot i kanë munguar, duke i rikthyer metropolit verior statusin e vërtet të një qyteti studentor.